Përgatitja e festave të funditit bën që shumë institucione si shkolla apo kopshte të organizojnë festivale për të sjellë sa më pranë atmosferën festive. Qendra kulturore e fëmijëve në Durrës ka organizuar për të dytin vit rradhazi paradën e pavagjyshve dhe koncertin festiv. Në këtë paradë morën pjesë me 10 fëmijë që marshuan nga bulevardi Dyra në drejtim të sheshit Liria. Të shoqëruar nga prindrit, dorë për dore, fëmijët në pitkun e babagjyshit kaluan në për rrugën kryesore të qytetit bregdetar. Ky aktivitet mbahet në kuadër të festave të fundvitit me qëllim argëtimin dhe kreativitetin e të vegjëlve për të ndjerë edhe më shumë magjinë e festave. Fill pas paradës, babagjyshat e vegjël qëndruan në sheshin pranë qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu, ku kënduan edhe kërcyen. Të rreshtuar njëri pas tjetrit, ata gëzonin dhe qeshin në tingujt e këngëve festive dhe ardhetare. Fëmijët në këto prag festash marrin vëmendjen më të madhe, pasi ata me të drejtë konsiderohen edhe si shpirti i festave. Atmosfera e magjishme që fëmijët dhuruan në këtë aktivitet i bën edhe më të bukura festat e fundvitit. Ndërkohë, qendra kulturore e fëmijëve Durrës duket se do ta rikthejnë në një traditë të përditshme mbajtjen e këtij eventi. Gëzuar, gëzuar vitin e ri.